Jo, si e keni parë, pra se vlerësoni atë çfarë ka ndodhur sot me vendosjen e masës së reciprocitetit nga autoritetet e Kosovës për targat e automjeteve të Serbisë që vinë në Kosovë? Është një hap i duhur, por tepër i vonuar. 5 vjet, ti kur e lën një njeri me të kalu në për orë për 5 vjet, edhe kur janë ndalon me kalue, a i thotë, po, unë gjithë kumë kalu kështu. Kjo duket si kur pja mërë një të drejtë, në fakt, është për shdo kritik fakti që qeveria Kosovës vënohet 5 vjetë në implementimin e një marveshje të Bruxellit dhe ato në implementimin e marveshjes e cila shkon në dëmë të Kosovës. Mëndoj që ka shkuar në fakt në dëmë të Kosovës pëse nuk është realizuar dhe rime tani. Por, si më ndërsohet pra situata atje sëtë protestat e banorve dhe prania e forcave të policisë e Kosovës në veri të vendit? Pa kuptushme, policia kërinë dhe tyre në vetë, qëfar është pritër këtë gjë. Edhe protestat e banorve në të është i kuptoj, për shakon që 5 vjetë jenë lejua, po mëndoj me vëprua shtu, e tash, pse bashkë që tash, mëndoj. Në fakt, kjo është një rast për të mbledhur mend dhe në të ardhmen marveshjet duhet të zbatohen më njëherë. Sidomos ato që janë në dobi të Kosovës, që janë ato që janë në dobi të palës tjetër edhe mund të zhagitin. Por ato që janë në dobi të Kosovës duhet të implementohen më njëherë dhe jo të lihen kështu si që kaluen 5 vjetë pas taj më implementu, sepse këtë duke që kur për e mërë tjetërt një të drejtë. A bën këtë vendim pra, a fuqizën të themi pozitën e Kosovës tashmë në procesin e dialogot, delegacionet e të dy vendeve kam pasur takime se fundi pritë një takim me Skurtit dhe Vučićit në base gjatë muajt artëshën? Po, kjo është njëse si kur një student që e e provimin me 5 vjetë vënes, vend që të erë të atërë kur duhet, e ja 5 vjetë më pas. Pra, vendim i drejti i institucionet dhe Kosovës, por duhet të qëndrojnë, pra, të mbajnë këtë masë dhe të mos të heqim. Duke marë parasysh që zakonisht vendosja masave të tila, me pastaj është përkthyer edhe me presione që kanë ardhur kryesisht nga ndërkombëtarët. A mund Kosova prapë të ketë një presion të tilë? Po nuk mund të ketë sepse kështë një marveshje që është bërë në pranit me ndërmjetësim ndërkombëtarë, me ndërmjetësim në bashkimit evropian, e cila po realizohet fatkesisht me 5 vite vonesë. Problemi nuk qëndron në atë pëse po implementuar, problemi qëndron në atë pëse nuk është implementuar dhe rime tani. Dhe si pas jush, pëse nuk është implementuar dhe rime tani? A kanë qenë... Por shkak neglijenësës dhe institucionëve të Kosovës, të cilla nuk a kanë shpallë të nderin me ko për punën e këtyne tabelave provuese, dhe kjo gjë, por kjo nuk është kështë, kjo nuk është arsëtem, natërështë, nuk është arsëtem për askanë. Por kjo po të regon një kulturë të shqiptarëve cilë është në fakt antikulturë, për cilë në fletë edhe Shem Bej Vlora në kujtimit e ti, në vitin 1912, kur forcat greke po Silvanin Vlorën, dhe kjo ishte në balë të 15.000 luftetarëve, dhe dha urdhën që të ngritët një spital fushor për ushtarak, dhe ata ushtarët e thënë, aje që me ndërë komandant, që apëna duhet spitali kërkur su plegu, se luftë halas kësh fillu, po të kësh me fillu. Dhe më thonë, në kulturën idioteske shqiptarë është që njëherë të ndodhë, plagosë të dikush, dhe tek masënene me po spitalin. E jo me bo gati spitalin për me i trajtuët të plagosurit e preqëm në një luft ashtë të madhe. Edhe këtu, dhe më në bëjmë biseda në Bruxelles, bëjmë marveshme
me Serbinë, ndërkohë përveç atij delegacionit që shkon atje, kërkon institucionet e shtetit nuk përgatiten dhe nuk janë të gatshëm të implementojnë marrëveshjet eventuale. Nuk e përcjellin situatën në teren. E kjo është për të vajtuar, domethënë.